Subscribe kanalin ton. Prola Aladdin dhe Llampa Magjike. Jetonte dikur një grua e varfër me të birin e saj Aladdinin. Një ditë, gjagjaja Aladdinit e çoi atë te një shpell përplot me thesare. Gjagjaja i tij kishte frikë të futej brenda. Ai i kërkoi Aladdinit: "Futu brenda. Merri gjevahiret dhe llambën." Aladdini u fut brenda. "Merri gjithçka që të zësyri, e pastaj dil me nxitim," i tha gjagjaji. Por Aladdini nuk donte që gjevahiret dhe llambën t'ia jepte gjagjajit të tij. Ai aty gjeti edhe një tepih magjik. Gjagjaji mizor u zemërua dhe la Aladdinin brenda në shpell. Rotere. Aladdini t'i shkoi mendja ta ndiste llambën. Sa po e fërkoi disa herë, ndodhi magjia. Nga aty doli një gjend. "Do t'i plotësoj tre dëshira, zotëria im," tha gjinde. "Më qonë në shtëpi," kërkoi Aladdini. Dhe pas pak, ishte me nënën e ti. "Na bëj të pasur dhe të lumtur," dëshiroi Aladdini. Aladdini u bëj pasur dhe ra në dashuri me vajzën e mbretit. Ai u martua me princeshën. Të gjithë po jetonin të lumtur, derisa gjagjaji mizor e kuptoi magjinë e llampës. Një ditë, ai u vesh si tregtar dhe po bërtiste. "Më jep një llampë të vjetër, unë ju a jap një të re." Princesha nuk dinte gjë për llampën. Ajo dha llampën e Aladdinit dhe mori një fringo të re. Kështu, gjagjaji mizor i ja mori llampën dhe urdhëroi: "Dërgoje pallatin dhe princeshën në shkretëtirat e Afrikës." Kur Aladdini nuk po gjente pallatin e tij, ai e urdhëroi te pijun magjik: "Më çote princesha." Kur arriti në shkretëtir, shpejt e gjeti dhe pallatin. Derisa gjagjaji i tij pa shpirt po flinte, Aladdini ja mori llampën dhe fërkoi: "Bëje gjagjajin tim një mi, kurse neve na kthete mbretëria jon," urdhëroi Aladdini gjindi i ndoqi urdhrat e tij. Gjindi pastaj mori pallatin dhe e ktheu në mbretërinë e Aladdinit. "Ciu, ciu, ciu. Gjagjaji mizor do të bëj një jetë mio."